Përshëndetje Geek, sa mirë se erdhët prapë këtu në Geek Room. Jeni gjithmonë me mua, Jon, që jemi këtu në Tv për të folur edhe këtë javë për të mirat, për gjërat fantastike që kanë ndodhur në botën e teknologjisë. Si gjithmonë, do të kemi një kryefjalë edhe për emisionin e sotëm dhe kryefjala e emisionit të sotëm do të jetë pikërisht Facebooku. Do të kemi disa lajme të reja në lidhje me botën e Facebookut, por gjithsesi ajo çka është edhe çka e bën pra që ditë kryefjala ditës së sotme është edhe dokumentari. Sot do t'ju shpjegojmë se si u krijua, si lindi ideja e madhe e Facebookut. Për më tepër për Facebookun, përveç Facebookut sigurisht që kemi edhe pjesën e mbetur të lajmeve interesante nga bota e teknologjisë, por një detaj tjetër shumë interesant, një pjesë shumë interesante e gjithë emisionit të sotëm është konferenca All Web, që është konferenca e parë digjitale e marketingut digital, pra edhe një herë në Shqipëri, ku do të kemi edhe të ftuar special pikërisht organizatorët e këtij eventi. Kështu që njerëz të dashur, telekomandën mos se përdorni fare, qëndroni aty ku jeni. Njerëz, si kemi punës tani dhe t'ju prezantojmë pra edhe një herë dokumentarin e ditës së sotme. Siç ju thash pak më përpara, do të jetë Facebook, fjala e dokumentarit për sot pra. Dhe edhe një herë, Facebooku është kjo ideja magjike, pra gjigante, e cila u ideu nga një djalë i cili kur e krijoi, gjithsesi nuk ishte më shumë se 20 apo 22 vjeç. Pra pikërisht Mark Zuckerberg. Dhe do të habiteni, do surprizoni kur të merrni vesh që Mark Zuckerberg ka marrë leksione mësime programimi, kodimi, që kur ka qenë 12 apo 13 vjeç. Gjë e cila megjithatë po implementohet gjithandej nëpër botë. Megjithatë, këto janë gjëra do i diskutojmë gjithsesi më vonë. Unë ju ftoj të shikoni materialin për facebook.com, si u krijua dhe cila është historia e Facebook. Facebook. Njeriu është qenie sociale. Në mënyrë krejt natyrale, shumica prej nesh duam të dim vazhdimisht për njëri tjetrin, për gjërat që po bëjmë në një kohë të caktuar. Gjithashtu priremi të ndjekim trendet dhe gjithçka që po ndodh rreth nesh. Ekziston madje një eksperiment i famshëm që e vërteton këtë. Vendos një person në mes të rrugës dhe bëje të shohë lart në qiell, dhe ai është i çmendur. Merr një grup njerëzish në mes të rrugës dhe bëj ata të shohin qiellin dhe më shumë njerëz do të fillojnë të shohin lart. Duhet më patjetër të ketë diçka interesante atje lart. Kaq shumë njerëz nuk mund ta kenë gabim. Ky nocion është pikërisht çelësi i suksesit të asaj çka sot quajmë media sociale. Sot do të flasim për historinë e një njeriu dhe një websajti që ndryshoi botën. Do të sjellim faktet interesante si gjithmonë, do të shohim se sa e madhe është e gjithë kjo dhe në fund fare influencën. Fillojmë. Gjatë fundit të viteve 90, interneti ishte ekonomia e re. Kompanitë teknologjike ishin gjë e nxehtë dhe kompanitë e internetit ishin zjarr. Investitorët hidhnin para pafund në çdo gjë që kishte prapashtesën .com mbrapa. Edhe nëse kompania mund të ishte jo fitimprurse. Është viti 1998 dhe rrjeti i parë social vendosi të bëhej publik, theglobe.com. Vlera e The Globe arriti në 505% vetëm ditën e parë të lançimit, rekord akoma i pathyer. Por deri vitin tjetër, kompania kishte humbur 95% të vlerës së saj. Pse? Kryesisht për shkak të kreshtit të famshëm të .com dhe gjithashtu sepse krijuesve të tij u mungonte pak fare disiplina dhe një plan i mirë. Pasi u bën global, këta dje menduan që vendi më i mirë për të investuar këto para ishin festat e çmendura dhe mungesa e punës. Pra, The Globe vërtetoi se media sociale ishte në fakt një ide e mirë dhe një koncept i pastër, por në mënyrë që të funksiononte vërtet, duhej një ndjenjë e mirë drejtimi dhe përgjegjësie. Sigur dikush ta merrte nevojën e njeriut për të komunikuar dhe ta zbatonte atë me potencial të plot, kjo do të ishte absolutisht gjigante. Ndërkohë, pothuaj gjatë kësaj periudhe, një djalë i ri i quajtur Mark Zuckerberg ishte duke mësuar programimin nga jati dhe kishte krijuar software-in e tij të parë diku aty nga shkolla e mesme. Jati i Markut kishte punësuar një programues që të kujdesej për Markun e ri. Kujdestari i Markut më vonë ka thënë se ai ishte një fëmijë gjeni. Ishte shumë e vështirë që ta shuajë urinë e tij për programimin. Në shkollë të mesme, Marku dhe një shoku i tij krijuan një media player të quajtur Synapse, i cili do të mësonte shijet e përdoruesit dhe do të sugjeronte muzikën që përdoruesi do t'i pëlqente, inteligjencë artificiale. Çka ishte goxha koncept interesant, i cili tërhoqi edhe vëmendjen e Microsoft dhe plot kompanive të tjera. Por Mark sulonte më lart. Kur Marku mbaroi shkollën e mesme dhe hyri në Harvard, ai krijoi një web të quajtur FaceMesh, i cili ishte një version i faqes Hot or Not me sistemin e saj të klasifikimit dhe votimit. Webi u lançua në fundjavë dhe nga e hëna serverat e Harvardit bën crash. Studentët nuk mund të futeshin as në internet. Kaq i famshëm ishte. Rreth kësaj periudhe, gjenerata e dytë e rrjeteve sociale kishte filluar të ngrihej. MySpace dhe Friendster po merrnin territor.
Tre studentë të Harvardit, Steven dhe Tyler Winklevoss dhe Diva Narendra, punonin për një web të quajtur Harvard Connection prej një viti dhe prej diplomimit u kishin ikur 2 programues. Pasi dëgjuan për fenomenin FaceMesh, për ta ishte e qartë që Marku ishte njeriu i duhur. Marku u bë pjesë e tyre, por përsëri kishte ide të tjera. Thuhet se ai e tradhoi grupin duke punuar privatisht për webin e tij ndërsa shtynte detyrimet që kishte për Harvard Connection. Në fund, Marku u frymëzua nga ideja e Harvard Connection dhe kështu u ngjis The Facebook, i cili sigurisht më vonë ndrua dhe u bë Facebook. Mark ishte aq i vëmendshëm sa të kuptonte se nevoja për të ndarë informacion mund të ishte qendra e jetës së njerëzve dhe historia do t'i shkonte prapa. Sot nuk mund ta mendojmë Facebook thjesht si një rrjet social, sepse Facebook Incorporation është shumë herë më e madhe se aq. Studimet thonë se Facebook do të humbas rreth 80% të përdoruesve të saj diku nga viti 2018. Ndaj dhe kompania nuk ka zgjidhje, kështu që i duhen ide të tjera, të cilat do t'i shtjellojmë sigurisht më vonë. Tani, fakte. Sa i madh është? Në web është faqja e dytë më e madhe pas Google dhe YouTube është e treta. Facebook aktualisht ka 1.3 miliard përdorues aktiv në muaj. Çdo 20 minuta në Facebook 1 milion linqe shpërndahen, 2 milion kërkesa për miqësi dërgohen dhe 3 milion mesazhe shkëmbehen. Në fillim inxhinierët e Facebook butonin like donin të quanin awesome. Sa vlen Facebook? Sot Facebook vlen 200 miliardë dollar. Në 2009, fjala e vitit sipas Oxford Dictionary ishte folja unfriend, po për masat fizike të Facebook. Shkojmë në terren. When you type in facebook.com, your request goes to the open internet, and that internet lands right here. And from right here, we request from one of the Facebook servers your profile and all the information associated with it. Our data centers work and compile all that information and then send it back to you right across the open internet again. And all of that happens in milliseconds. Qendra e të dhënave të Facebook është një mrekulli moderne inxhinierike dhe kompjuterike. Gati sa 3 fusha futbolli e madhe dhe ka rreth 6400 kilometra kabull me fibra optike. Ka mira servera që vijnë çdo ditë dhe vetëm një nga këta servera ka 500 terabajt memorie. Fjalë goja. Qendra e të dhënave shikon 100 petabajt foto dhe video çdo ditë, diku tek 100.000 gigabajt. Në rast se keshi u pre dritat, janë 14 generator 3 MW që presin jashtë. Pra e morën vesh se Facebook Incorporation është goxha e madhe, por le të shkojmë pak më thellë. Me çfarë merret tjetër Facebook? Të gjithë e dimë që Facebook ka bler Instagram dhe WhatsApp, por prisni, ka akoma. Në vitin 2014, Facebook bleu Oculus, sepse Facebook e dinte shumë mirë se cila do të jetë goditja teknologjike e radhës. Ja t'ua shpjegoj. Në fillim Facebook ishte i famshëm për fotot. Avash kaloi tek videot dhe më pas Facebook mendon se virtual reality është e ardhmja e ndarjes së informacioneve dhe materialeve filmike. Madje që tani ekziston opsioni Facebook Foto 360 gradë. Në mars 2014, bleu një kompani të specializuar në mjete aeronautike. Arsyeja? Internet.org. Good morning, everybody. It is massive. It's about the size of a Boeing 737. That's according to Facebook. And basically, Facebook will be testing this solar-powered drone this summer in order to beam the internet. It hopes to up to 3 billion people around the world who do not have the internet. Testet e para u kryen në 27 mars 2015 dhe duket se kjo do të vazhdojë edhe më tej. Një cep tjetër teknologjik ku Facebook po zë vend goxha mirë është inteligjenca artificiale, gjë e cila është akoma goxha e vështirë për të zotruar. Deri tani, inteligjenca artificiale e FB-s mund të dallojë se çfarë sporti po luhet në një video pa ndonjë ndihmë tjetër, siç do të bënte një njeri. Çka fshihet pas kësaj është fakti që kështu Facebook mund të kuptojë se çfarë gjërash të pëlqejnë në një nivel më të thellë. Facebook po investon goxha në këtë sektor dhe premton që së shpejti do të ketë laboratorin më të fuqishëm të inteligjencës artificiale në botë. Dhe duke kujtuar qëllimin e tyre më sipër, nuk do t'i gullonte dha që rehatshme për shumë njerëz. Dhe tani, influenca. Siç të gjithë e dim, kohët e fundit ka pasur goxha reagime negative ndaj tij. Disa e quajnë lavash truri, disa narcizëm direkt. Të tjerë e quajnë zëvendësim të realitetit ton social natyral me atë virtual. Njerëzit kryesisht po njihen përmes një procesi të lartë sipërfaqësor, ndryshe nga ai të njohurit të karakterit të njeriu në marrëdhënie reale. No one ever just talks or calls or just catches up anymore. It's just a Facebook message and that's good enough. Instead of going and catching up with someone, you just
talk to them on chat. Në të vërtetë Facebook nuk është edhe aq i keq. Ai në fakt të ndihmon të mbash kontakte me të afërmit larg teje, të shohësh ç'po bëjnë miqtë tu dhe të organizosh evente. Thënë kjo, Facebook nuk duhet marrë shumë seriozisht. Por nga ana tjetër, ekzistojnë disa shqetësime mjekësore për një gjeneratë e cila po rritet me një pjesë të madhe të realitetit të saj në formën virtuale. See that blue area of the brain? That's the area that learns empathy. What they found is that those areas that learn empathy are only active when you do nothing, when you daydream. And that's something today's teenagers don't do. They're not activating these brain areas that are important for self-reflection and reflecting on other people and allowing that empathy to emerge. Empatia është aftësia për të kuptuar se çfarë po ndjen një person tjetër nga këndvështrimi i tij. Me fjalë të tjera, të vësh veten në vendin e tij. Dhe kjo është një pjesë e rëndësishme e natyrës njerëzore. Është vërtet e shëndetshme që ndonjëherë thjesht të ndalosh dhe të reflektosh dhe të mendosh gjithashtu edhe për të tjerët në jetën tënde. Një efekt tjetër, rezultati i rrjeteve sociale, është një fenomen i ndeshur kohët e fundit nga psikologjia. Ambient awareness, në shqip, të qenit i vetëdijshëm për mjedisin rrotull teje. Për shkak se jemi gjatë gjithë kohës në kontakt me miqtë tan, ne kemi një koncept tjetër të qenit i vetëdijshëm socialisht, sepse dim se ku janë dhe çfarë po bëjnë të gjithë pjesën më të madhe të kohës. Me fjalë të tjera, kjo është si të jesh gjithë kohës pranë njëri tjetrit, duke parë zakonet e tyre, mënyrën e tyre të jetesës dhe duke marrë dhënë vazhdimisht gjatë gjithë kohës. Një koncept goxha i veçantë në fakt. Ndaj të presim se si do të evolojë në të ardhmen e botës. Këto dekadat e fundit kanë qenë të mëdha për aspektin social të internetit. Kurrë më parë njerëzit nuk kanë qenë kaq të lidhur. Facebook ka ndryshuar mënyrën se si komunikojmë dhe perceptojmë marrëdhëniet. Teknologjia e përdorur është çoroditëse dhe e gjitha kjo për të na lejuar të jemi në kontakt me miqtë dhe familjen kudo nëpër botë, lirë dhe thjesht. Dhe të mendosh që u desh vetëm një djalë i ri dhe një ide e huazuar për të ndryshuar të gjithë botën. Dhe ja se çfarë thoshte ky djalë kur ishte vetëm disa programime larg atij ndryshimi. So, I think Facebook is an online directory for colleges. Yeah, I mean, I think that the goal that we went into it with wasn't to make an online community, but sort of like a mirror for the real community that existed in real life. And where are you taking Facebook at this point? You're going to expand to those other schools that you're not at, and then what? I mean, there doesn't necessarily have to be more. You know, I mean, like a lot of people are focused on like taking over the world or doing like the biggest thing, getting the most users. And I mean, I think like part of making a difference and doing something cool is focusing intensely. Like I really just want to see everyone focus on college and create like a really cool college directory product that just like is very relevant for students and like has a lot of like information that people care about when they're in college. Mark Zuckerberg tani vlen $35 bilion. Gjitha përshëndetje, jemi prapë në Geek Room. Siç u lajmërova dhe pak më parë në fillim të emisionit dhe siç u lajmërova dhe javën e shkuar, sot do të kemi dy të ftuar, që të cilët do na flasin për konferencën All Web, që është konferenca e parë digjitale e marketingut në Shqipëri. Dhe këtu me mua kemi një përfaqësues që është edhe mendja e madhe e cila e krijoi pra këtë konferencën e cila quhet All Web, që është Darko. Darko, we are all pleased to have you here. Thank you. It's a pleasure. Pleasure is all mine. Domethënë do flasim anglisht, po mos u shqetësoni, do mundohemi të përkthejmë her pas here, kështu që do i kuptoni të gjithë do i flasim. Nga ana tjetër pastaj kam Gert Boshnjakun, që është përfaqësues i All New Media. New Media, vetëm New Media. Se në film më fikso New Media Communications, po All Web. New Media Communications është ky Shioni, është shqiptar Shioni, mos u shqetësoni për këtë pjesën. Dhe gjithsesi do të flasim pikërisht për këtë gjë e bukur që po i vjen Shqipërisë. Pra ka një histori prej 5 vitesh që zhvillohet në Maqedoni, ndërkohë që tani është sezoni i parë i kësaj konference që ndodhet pikërisht në Tirana Business Park në Shqipëri. So guys, what up? What up with the thing? How did the whole thing started? So let's get to the thing, so explain it to people. Well, All Web started in Skopje, in Macedonia, 5 years ago now. We were into digital marketing, we do that, we work that, we live that, and we wanted to invest in the market in terms of share our knowledge, share what we want to know, and share our network in terms of experts and speakers, bringing them down to Macedonia and inspire another group of people to invest more in the market, to do innovative and interesting stuff. Pra ideja
është që sigurisht pra marketingu ka qenë gjithmonë pjesë e pandare e biznesit dhe Darko po thotë këtë që përpara 5 vitesh ne ishim gjithë kohës në këtë fushë dhe në një moment menduam që pse të mos marrim njerëz dhe të investojmë pra në komunikimin dhe në ndarjen e këtyre ideve dhe pastaj erdhën me këtë idenë fantastike pra në krijimin e këtij festivali, pra kësaj konferencë e cila quhet pra All Web. Dhe pastaj u takua me Gerdin që kemi këtu dhe Gerdi është pikërisht pra njeriu i cili i lindi kjo ide që ta sillte ta bënte internacionale këtë gjë. It's not international. It's the first time traveling, right? It's first time apart from Macedonia. Yeah. It has been organized for 4 years in a row in Macedonia, in Skopje. It's first time going outside. And yes, we have come for the first time here in Tirana this October. Gerti, si të erdhi ideja brillante, domethënë që të sillet gjë në bukur këtu? Ishte interesante. Unë u takova me Darkon vitin e kaluar te konferenca e 4 e All Wave në Maqedoni. Ne ishim media partner me revistën tonë Business Magazine. Ju e keni ndjekur gjithkohës? Kemi qenë partner mediatik në aktivitetin. Vajta personalisht vitin e kaluar dhe vura re që ishte një konferencë ndryshe nga ato që ne organizojmë këtu. Përveç qëllimit që tha Darko që të bëjmë bashkë njerëz të marketingut, flasin, ka dhe një qëllim që të edukoj tregun, të edukoj markat, si të operojnë marketing dhe të drejtojnë ato tek një epokë e re digjitale e komunikimeve. Gjë që po ndodh në gjithë botën. Rajoni jonë është pak mrapa, por megjithatë ne do kapim trendet në këtë mënyrë. Ju po mundoni me pak fjalë të stimuloni. Konferenca, unë ndoqja personalisht ishte fantastike, nuk është nga ato lloj konferencash zyrtare, me këmish, me xhaket, me kollare, është shumë trendi, shumë jo formale. Si konferencat që kemi parë me Google-in me këto të gjitha. Domethënë ideja jemi afër, ideja është të synosh për gjën pastaj. Është jo formale, është dinamike, ka një prezencë të madhe speakerash, nuk është se janë 3-4 speakera në gjithë kohën e vendit, janë 10-12 speakera, organizojmë gjithashtu dhe tematika që kanë lidhje me tregun. Kemi aktor lokal që flasin mbi çështjet që do ndodhin, panele me ata dhe trajtojmë një gjë që çfarë s'po ndodh që ta bëjmë të ndodh, të përmirësojmë komunikimin, të përmirësojmë biznesin dhe të kapim trendet e kohës. So don't worry, he did not say not a word, not a bad word about you, don't worry. He was explaining about the concept of it. Tell me something. It is going to be an interactive conference. It is going to be like a lot of speakers talking about this thing now? Yeah, it's a one-day event. Also here in that's too, important to know. But we don't sacrifice on the content side. What we have taken care of even from the very beginning in OLEP is to put emphasis on the content and the quality of the content, to have a perfect mix of local, regional, international experience shown there. And one thing that we care most is the whole experience of the audience. And one part of that, a big part, is the interaction and the involvement in the whole process. So basically, yes, we try to bring the audience as much closer as they can to the speakers. So there's no VIP zones and stuff like that. So everyone is reachable. Everyone is able to talk, to discuss before, after the event, and all this networking. It's something sportive. Yeah. Pra pak a shumë është ideja dhe asaj që shpjegoi te Gerti. Domethënë që është diçka jo e konceptit të VIP-ave dhe bisedave, domethënë alta klase. Është diçka krejt sportive, një komunikim shumë interaktiv mes të gjithëve. But the thing that we wanted to know is about the speakers. There are going to be 12 speakers? At least, so far. At least. That's good. Okay, pra të paktën do të jenë 12 folës. They are all international, right? Not all of them are international because we want to talk about this market here because people want to know what is the level of development, what is active, what is going to happen in the next year or next couple of years on this market here. So mixing international and local speakers as well. You said that you're not gonna sacrifice in content. Like, how is it gonna last? How much is it gonna last? Like, if a speaker has to say stuff, what's his time to say the things? Usually we do, the keynote speakers have around 30 minutes and then the Q&A session. And with the other who are not keynote speakers, they have like 15 to 20 minutes, which is quite enough. I mean, if you go online and see any TED video or any other big conference, it's like 15 to 20 minutes, you can say a lot. So according to our experience, we haven't missed anything, although we have worked with the speakers to compact all that in 5 years confirmed that, so that's like
a bit more. Ideja është domethënë që jepet koha e mjaftueshme të gjitha. Nëse shikojmë edhe konferencat që bëjnë tjerë, si te TEDx apo ndonjë konferencë tjetër, ideja është që gjithmonë i jepet njeriu koha eksakte për të folur. Edhe nëse jepet 20 minuta, varet gjithmonë pasaj nga folsi, por edhe nëse jepet 20 minuta, ke goxha kohë për të folur. Gerti? Doja të shtoja nëse mundem. Pjesën e ndërthurjes, miksimit që tha Darko me speakera ndërkombëtar, speakera rajonal dhe aktor nga vendi. Kjo është bën dhe miksimin e përvojës, pra diçka që po ndodh në një ambient ndërkombëtar perëndimor, që s'ka ardhur ende këtu, por ama dhe diçka që është shumë pranë nesh, zhvillimet e rajonit që duhet t'i kapim. Qartë. Kështu që dhe aktorët lokal duke trajtuar problematikat e tyre mund të gjejmë zgjidhjet që kanë bërë të tjerë t'ia ofrojnë dhe tregut vendas. Si audiencë kryesisht konferenca ka si objektiv të ketë kompanitë e reklamave, agjencitë e marketingut. Po se kjo ishte pak a shumë dhe një pyetje. Departamentet e marketingut, media digjitale dhe biznes të reja digjitale. Pra çdo gjë në këtë kohë marketingu është i lidhur me inovacionin, me teknologjinë, me pjesën digjitale. Kështu që gjithë aktorë së bashku përqafojnë inovacionin, përqafojnë teknologjinë që të gjejnë zgjidhje të reja dhe mënyra të reja të komunikimit. Kjo është ajo që duam të bëjmë, që të mbledhim gjithë bashkë, që të gjejmë zgjidhje ose të diskutojmë të paktën çfarë zgjidhjesh mund të kemi për problemet që ose ritmin e avash që po kemi deri tani. Domethënë, së paku do ishin 12 speakers, 12 folës. Mendojmë që të kemi edhe një panel me aktorët lokal që them, që po, që do jenë pra dhe 4-5 e qartë. Po kush janë pak a shumë? Pak më përpara më thej që do jetë dikush nga TechCrunch, që është gjë goxha e madhe, le ta pranojmë. Për rajonin ton ku jemi, domethënë për kushtet tona është gjë goxha e madhe. Do të them diferenca midis tyre, domethënë kush janë që të dim pra domethënë çfarë na ofron njëri, çfarë na ofron tjetri. Pa u futur shumë detaje gjithmonë sa mund të flasim, sa mund. Okej, ai personi që tash është editori i larg, kryeredaktori portalit më të madh të informacionit mbi teknologjinë TechCrunch. TechCrunch është. Ai do të cilë një përvojë me atë, ai nuk është vetëm drejtues si një media, ai është dhe speaker, ai ka fituar shumë çmime. Qartë. Në fusha të caktuara, ndjek zhvillimet në gjithë Europën, në Londër, me bazë në Londër është. Dhe është një emër mjaft i madh jo vetëm për konferencën tonë, po gjithë startupet botror gjithsesi. Rajonal botror. Gjithë startupet e vendit janë të interesuara për të marrë pjesë duke parë atë që sjell ai në konferencë, pasi është mbështetës i madh i. Prandaj është gjë e madhe që një vit i bëj. Është një emër që ka nxitur mjaft interes dhe kjo është vënë re. Qoftë me diskutimet, me bisedat, ka shkuar viral informacionet. Tjetër personazh është Dave Beers. Dave Beers është ish kryeredaktor i revistës më të madhe të marketingut në Londër, The Drum. Por gjithashtu është një person speaker karizmatik, kreativ, flet mbi inovacionin. Kanë pëlqejnë zakonisht ata njerëzit janë. Është mjaft interesant. Darko knows better. Yeah, I'm gonna ask to Darko. For Dave Beers, he can talk a lot better because he knows. You're gonna talk about this guy, and then you're gonna talk about yourself, because we are all interested in you. Yeah. Okay. Well, Dave Beers became one of my favorite speakers in the last couple of years. Basically, he's a creative guy with more than 20 years of experience. Tremendous speaker. Always finds something interesting and new to talk. You know, he's not one of those guys who repeats himself all the time. So basically, he has been from the client side, from the agency side, from magazine side, from media, everywhere. He's got a lot of experiments and he's a really good guy. So basically, we will just leave the topic that he will cover as a secret for okay. You told a lot about this guy. Yeah. You are going to be a speaker as well, right? Yeah. Well, I do speaking engagement for quite a while. We want to get like a bit of the essence of the stuff that you're going to discuss. Okay, I can share the title of the presentation. Okay. And that's it. We don't want to get into details. Well, actually, it's not something that is very, not familiar. We're all geeks. Yeah, of course. Yeah, that's the title. Of the show, Geek Room. Yeah, the title of the presentation is going to be all geeks. Well, my aim is to try to illustrate the modern user, the user of today. How we as users act and consume media messages, marketing messages, and all that stuff. So basically, we have changed, but the communication from the company side hasn't changed so much as we have done. So basically, I'll try to analyze that a bit and to
try to profile the geek of today. Yeah, do të paga shumë ajo pjesa ku do të përqendrohet, vetë darkë do të jetë pra në anën individuale të njeriut, mënyrën se si e percepton social media, domethënë median sociale dhe të gjithë rrjetin digjital. How do you feel about the all web? It's been 5 years and it has been successful, I guess, because having a big name like a guy from TechCrunch is a good sign. Yeah. How do you see the future of this whole thing? Well, we just recently started, to think a bit bigger in terms of once we were satisfied with the event, how it's done in Skopje, and we felt like, okay, every big improvement that we had to make, it's been done. Okay. So we felt a little more comfortable to go further. Tirana is one step further. Yeah, absolutely. We have already started to talk with different markets to try and to do all web there. Okay. All web is like a child to me, because we have together with the whole team behind all web, we have created the event and raised it until now. Good. And we are very sensitive about the brand, about the event, about everything. Yeah. And we usually put ourselves as the audience and try to make ourselves comfortable on the conference. Absolutely. And we're a tough audience, I have to say. That's notable. Dhe Gerti, duke mbyllur, pauzë tjetër shumë. Ka pasur reagim të mirë? Besoj. Po, reagimi ka qenë shumë i mirë. Tiranës i mungonte një aktivitet i tillë, një konferencë të tillë. Sektori marketingut, reklamave ka zhvillim në treg. Ka shumë kompani. Biznesi i ri digital, portalet e-commerce që po dalin, komplet kjo erë re kanë nevojë për një orientim, për një edukim ose për një vend për të mbledhur bashku dhe për të orientuar se çfarë po ndodh në tarm ose kush duke shkuar ku po shkon pra kjo lloj zhanri. Bukur. Interesimi ka qenë i madh, është aktivitet me pagesë dhe kjo ka pas pak vështirësi, pasi njerëzit duhet të paguajnë për të qenë pjesë. Është diçka që njerëzit duhet mësohen. Njerëzit po mësohen. Po mësohen sepse duhet mësohesh me ato që njohuria duhet paguajnë. Njerëzit shpenzojnë për gjëra që është e qartë. Mbase nuk i hyn aq në punë dhe urrojnë të shpenzojnë për edukimin e tyre. Po është gjë që unë besoj që do rritet me kalimin e kohës të fillojnë të edukohen njerëzit. Krahasimisht me ato që prisim, jemi shumë pozitiv, presim shumë më tepër, po jemi kënaqur. TV është media partner e të gjithë all webit. Njerëz të dashur, përveç të informoni, sepse sigurisht ne do të bëjmë edhe një reportazh të detajuar mbi konferencën, do të çojmë dikë aty që të bëjë një reportazh, një video report për të gjithën. Sigurisht pastaj all webin do e gjeni në të gjitha rrjetet sociale, edhe në Facebook dhe gjithandej. Mjafton që të shkoni all web dhe do të shikoni pastaj të gjithë edhe listën e detajuar të folësve që është çka është dhe më e rëndësishme. Dhe nuk na ngelet gjë tjetër, veç se t'ju urojmë çunave shumë suksese. Faleminderit. Darko, it has been a pleasure. Thank you. Gerti gjithashtu, në gjithsesi do flasim prapë. Jo veç prapë që kemi këtu do të shfrytëzoj sa më mirë. Kështu që ne mbyllim këtu, duke uruar çunave shumë suksese. Vazhdojnë ndiqni Geek Roomin, vazhdojnë ndiqni TV. Okej, njerëz të dashur, le të kalojmë tani tek Kickstarter, ose më saktë tek projekti crowdfunding, pra projekti i cili po kërkon disa financime nëpër web. Dhe edhe një herë këtë produkt e kam zgjedhur në Kickstarter dhe ky quhet iBand Plus. Dhe nuk është një produkt i Apple-it, është një produkt krejt i pavarur i cili është supozohet që po ndërtohet diku ande nga Norvegjia. Dhe ideja është që ky do të jetë tashmë një version, dhe është pak e çuditshme se ku po shkon teknologjia, po se sa e mirë është apo sa e keq është, këtë po e lë juve ta vendosni. Është pak a shumë një fasho teknologjike gjithsesi, e cila vjet në ballin e përdoruesit. Dhe kjo aparatur, kjo mini makineri me sa duket mund të kontrollojë mendjen, por jo të gjitha funksionet e mendjes, disa nga sensorët e trurit, pasi mund të përdoret vetëm gjatë gjumit dhe supozohet që kjo lloj pajisje, dhe besoj për të do keni dëgjuar gjithandej për prototipet më të hershme. Ideja është që kjo lloj pajisje pra edhe një herë mund të kontrollojë ëndrat dhe për më tepër mënyrën se si flet. Çfarë ka kjo lloj pajisje? Kjo lloj pajisje të implementon, të bën të mundur që të shikosh lucid dreaming. Pra, lucid dreaming janë këto ëndrat në të cilat vetë ëndërruesi e kupton që nuk është në ëndër, por gjithsesi nuk ka problem dhe vazhdon të jetë, vazhdon të fletë, vazhdon të ëndërrojë. Dhe nga ana tjetër, këto lloj ëndrash me pak sforcë mund të manipulohen, pra mund ta ndryshosh vetë rrjedhën e ëndrës. Duket e çuditshme, por futeni të googulluar do të shikoni që është plotësisht e vërtetë. Dhe me sa duket pikërisht këtë lloj ëndrash, pra mund të kontrollojë ky lloj aparati, por ky nuk është funksioni i vetëm. Ky lloj aparati me sa duket mund të kontrollojë edhe sistemin e gjumit, pra mund të kuptojë po themi nivelet energjike dhe nivelet e shëndetit të njeriu, qoftë ai mental, qoftë ai fizik në tërësi.
Për më tepër funksionon si një lloj alarmi i veçantë, i cili mund të dëgjojë pikërisht në orën që ti do të, kjo do të jetë një zgjim më në fund, një zgjim i shëndetshëm. Dhe për më tepër mund të futesh në ëndrat e tua, mund të implementosh materiale filmike ose audio, të cilat i zgjedh nga celulari jot. Ky lloj produkti nga 4000 mbështetës, me sa duket ka arritur 829% financim. Tani flasim tek këshillat për sa i përket teknologjisë dhe kësaj radhe nuk është se kam ardhur me një këshill specifike, por dua t'ju flas për një problem të cilin po themi e përdorin shumë shoqatat e marketingut, pra po themi pikërisht këto prodhuesit e mëdhenj të celularëve, qoftë Apple, qoftë Samsungu, që merren pra gjithmonë si dy nga prodhuesit më të fuqishëm të smartphone-ave, gjithmonë përfshin në reklamat e tyre që ky është celulari më i sigurt i prodhuar ndonjëherë. Nuk ekziston një pajisje e tillë si e pa hakueshme, pra një pajisje plotësisht e sigurt. Pse do thuash? Sepse pikërisht në atë lloj aparati të vogël që ti po mban në dorë, kanë dorë 1100 njerëz. Pra pafund njerëz të cilët kanë ideuar, kanë prodhuar dhe kanë edhe një herë pra prodhuar të gjithë këtë aparat. Për më tepër, aplikacionet të cilat përfshihen në këtë lloj celulari janë prodhuara nga njerëz të cilët po them nga miliona developers, nga miliona programues, të cilët një pjesë e tyre sigurisht që kanë qenë hackers më përpara dhe pastaj e kuptoni vetë shumë mirë se si do t'i procedonin punët e tyre, ndërkohë që një pjesë tjetër mundet thjesht thellësisht që të kenë qenë edhe krejtësisht të paaft. Kështu që këto lajmet e rreme që shikoni për shembull të gjithë ndaj nëpër web, kur shikoni për shembull celularë që kushtojnë diku te $14,000, sepse supozohet që ky lloj celulari është absolutisht i pahakueshëm, më thënë të thash, janë të gjitha absolutisht gjepura. Çdo lloj kompanie, dhe kjo është gjithmonë sipas TechCrunch, çdo lloj kompanie e cila deklaron që celulari i tij është komplet i pahakueshëm, komplet i pakontrollueshëm nga serverat e tjera të jashtëm, sigurisht që është ose duke gënjur ose nuk e ka idenë fare se për çfarë po flet. Duke referuar në këtë mënyrë edhe lajmeve, po themi skandaleve ku qeveri të ndryshme nëpër botë pra hynë dhe ndërhynë nëpër sistemin. Gjithashtu edhe Apple u përfshi një skandal kohët e fundit, ku përdoruesit vetë, me sa dukej, u vidhej një pjesë e konsiderueshme të dhënave të tyre. Kështu që njerëz të dashur, mos u gënjeni nga reklamat, edhe qoftë Nexus, qoftë iPhone, qoftë çfarëdo lloj celulari mundshëm, është plotësisht i hakueshëm. Dhe me që jemi tek mobile, pra jemi tek bota e celularëve, unë do t'ju them për një mik tonin, i cili është gjithsesi edhe mik për celularin, që është Vodafone. Dhe Vodafone ka një website i cili quhet vodafone.al, ku unë të gjithë ju ftoj tani që të merrni celularin në dorë. Shkoni tek browseri juaj, të shkruani aty vodafone.al, sepse me të vërtetë që do të surprizoheni. Tieni të bindur. Si që thash edhe një herë, prapë vazhdojmë të flasim për Facebookun, sepse ky njeriu i cili na solli Facebookun vazhdon të sjellë gjëra të tjera. Dhe pikërisht tani do të flasim për teknologjinë më të fundit, atë çka është dhe kryefjala e vitit 2016, pikërisht për teknologjinë VR. Mark Zuckerberg në fakt e deklaroi pak kohë më parë që e ardhmja e ndarjes informacioneve do të ishte pikërisht edhe një herë pra platforma VR, virtual reality. Dhe ndoshta pak nga ju e dinë që Facebook që në vitin 2014 ka bler kompaninë e cila quhet Oculus, dhe Oculus është pikërisht kjo kompania e cila u bë ndër më të famshme dhe më të fuqishme në fillim fare për prodhimin e këtyre headsetsave, pra këtyre syzeve të VR-it. Dhe me sa duket, në bashkëpunim, çka është interesante, çka ishte më interesante në të gjithë konferencën pra të Oculusit, që ishte pra edhe një herë titulli kryesor i konferencës ishte Oculus Powered by Facebook, pra e fuqizuar nga Facebook, sepse Facebook duket gjithandej. Tani, me sa duket, Facebook dhe Oculus edhe një herë kanë nxjerrë këtë platformën e re, e cila quhet VR platform. Dhe përveç pra sigurisht aparatit më të ri dhe më të fundit, i cili veç një herë është diçka shumë fantastike, sepse është më në fund VR-i headseti i parë, i cili është totalisht i blershëm, nëse mund të themi, nga të gjithë, pasi nuk kushton më shumë se $199, por ajo çka është super fantastike në të gjithën këtë, është fakti që tashmë Facebook prezanton një platformë të përdorueshme të Facebookut pikërisht nga këto syze VR. Pra nuk do të kesh më nevojë të shikosh murin e një shoku, por do të komunikosh me avatarin ose personazhin 3D që ky shoku jot sigurisht pra krijon, do të komunikosh me këtë njeriu pothuajse ke aty afër. Dhe të njëjtën gjë bëri dhe Mark Zuckerberg te kjo konvent, pra. Mori një nga këto syze dhe vuri në kokë dhe bëri një bisedë krejt spontane me dy nga miqtë e tij. Dhe pastaj më njëherë bëri një video call me të shoqen e tij. Njerëz të dashur, kjo është e ardhmja. E keqe, e mirë, nuk e dim. Dhe me që jemi tek rrjetet sociale, sigurisht që nuk mund të largohemi pa i përmendur dhe rrjetet tona sociale. Ju na gjeni në emrin Tv Albania në Facebook, sigurisht, në Instagram, në Twitter dhe në YouTube, sigurisht aty ku ngarkohen të gjitha seritë e emisioneve, dhe në fund fare pastaj kemi një website fantastik i cili quhet tv.al, ku këtij website-i, nëse shtoni një /Geek Room nga pas, do të gjeni të gjithë Geek Roomin, të gjithë seritë e ngarkuara të Geek Roomit, dhe për më tepër keni edhe mjaft informacione mbi teknologjinë, por gjithsesi edhe tek tv.al keni plot informacione të tjera.
Ndoshta nuk e dinit njerëz të dashur, po sigurisht prapë te Facebook do ngelemi. Ndoshta nuk e dinit, por ekziston një lloj versioni i Facebookut, aplikacioni të Facebookut për mobile, pra për celularët, i cili quhet Facebook Basics, i cili të ofron disa opsione bazë për ta përdorur pra Facebookun në mënyrë krejt falas. Krejt falas pa paguar absolutisht asgjë në lidhje me internetin. Dhe nuk po flas këtu për Microsoft Lite, që është versioni për Facebook Lite. Nuk po flas për Facebook Lite, që është versioni më i lehtë i përdorimit të Facebookut, po flas pra edhe një herë për Facebook Basic, që është edhe një aplikacion i cili të lejon të përdorësh programin krejt falas. Dhe kjo është pak a shumë ideja e vet Facebookut, siç e morët vesh nga materialet më sipër, vet ideja e Facebookut për të shpërndar internetin, e më saktë për shpërndar Facebookun, gjithandej nëpër botë, edhe nëpër vende ku janë po themi vendet e botës së tretë, vendet që janë në zhvillim dhe nuk e kanë pra një infrastrukturë të lehtë, dhe gjithsesi nuk e kanë një ekonomi kaq të fuqishme. Dhe me sa duket, lajmet më të fundit na kanë informuar, sigurisht pra nga redaksitë si TechCrunch, na kanë informuar që me sa duket Facebook po diskuton tashmë, është në bisedime sipër me shtëpinë e bardhë për futjen e një versioni të Facebookut, që me shumë mundësi do të jetë Facebook Basic, do të futet pra përdorimi i këtij lloji aplikacioni krejt free, gjithsesi nga të gjitha kompanitë celulare. Dhe kjo me sa duket është një lloj aplikacioni i cili ka ekzistuar dhe më përpara. Tani për tani, sigurisht që po mundohet që të futet gjithsesi deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por po themi pas 4 apo 5 vitesh, ndoshta do të funksionojë edhe këtu. Dhe pse jo të jetë Vodafone ai që do ta ketë këtë lloj shërbimi. Okidoki, kalojmë tani tek rubrika aplikacioneve dhe edhe pse 2016 nuk është mbyllur, është shpallur pra lista zyrtare e top 10 pra e aplikacioneve e 10 aplikacioneve më të suksesshme dhe më të luajtura për vitin 2016 dhe nuk është Pokemon Go njerëz të dashur. Atëherë, lista është kjo, në vend të 10 me sa duket është Smash Hit, që besoj një pjesë e mirë juaj e ka luajtur, ka një version pra edhe me pagesë edhe free. Në vend të 9 edhe një herë pra është Pokemon Go, kjo loja e super fuqishme, super luajtur nga të gjithë, pra edhe një herë edhe pse ishte kaq shumë e luajtur, nuk ja doli që ishte loja më e luajtur për vitin 2016. Me sa duket PewDiePie, Tuber Stimulator, që nga një lojë me sa duket, që unë nuk e di afare, po PewDiePie është një YouTuber, një person i cili bën video të papara dhe është personi i cili ka më shumë subscribers në YouTube. PewDiePie ka edhe emrin e përdoruesit dhe me sa duket që nga ekziston ka edhe një lojë në emër të tij. Më pas kemi Hearthstone, Heroes of Warcraft, nuk kam luajtur asnjëherë, Final Fantasy Brave Exvius, sigurisht që do të ishte në këtë listë të 10-s. Fallout Shelter është një lojë e cila është goxha e famshme, po themi diku nga Amerika, gjithsesi nuk është se kemi ndaj informacione. Cut the Rope Magic, e cila ka dalë që nga viti 2012 me çpo dhe vazhdon të jetë akoma e famshme dhe vazhdon akoma të jetë në listën e top aplikacioneve për çdo vit. Pastaj është Clash Royale, kemi Critical Ops dhe ndërkohë që në vend të parë me sa duket njerëz të dashur, sigurisht që do të triumfojnë lojrat me makina, unë jam i fan si makinave. Asphalt 8 Airborne me sa duket është pra loja më luajtur dhe kjo e gjitha një sondazh i bërë nga Android Authority. Edhe një herë pra kjo ishte top 10-ja e lojrave më të luajtura për vitin 2016. Ecim më tej me informacione këtu në Geek Room, tani do flasim pikërisht për këtë kompani super të fuqishme e cila quhet Samsung, për të cilën gjërat nuk po shkojnë as pak fare mirë. Tani flasim pikërisht për këtë skandalin me Note 7, i cili kur doli në fillim ishte një hit botëror. Pra supozoj që të ishte celulari më i mirë i 2016-s, çka ishte në fakt edhe ajo çka e bëri që të dështonte, sepse sipas analizave, sipas kritikëve, ishte ky lloj nxitimi i cili ishte pra edhe një herë lëvizja e radhës së Samsungut për t'ia kaluar edhe një herë Apple-it, i cili e bëri që të dështonte. Tani, me sa duket Samsung ka deklaruar që problemi i vetëm që shkaktonte pra gjithë këto shpërthime të cilat kanë qenë skandale të shumta nëpër botë, ishte pra një lloj kontakti që bënte anota me katodën, gjithsesi tek bateria, tek po themi tek bërthama e baterisë. Por e njëjta bateri e përdorur tek Note 7, pra është e përdorur edhe tek të gjithë Samsungut e tjerë të gjeneratës 7. A nuk do të shpërthejnë edhe Samsungut e tjerë? Kjo është pyetja pak a shumë që ngren kritikat. Dhe me sa duket nuk e kanë krejtësisht gabim. Dhe një gjë e tillë, siç është dhe e lajmëruar ditën e martë të kësaj jave, Samsungu pra më në fund ka bllokuar shitjen dhe prodhimin gjithsesi të gjithë celularëve të Note 7. Madje ka bërë dhe kthimin mbrapsht të gjithë këtyre celularëve. Pra, llogaritet të jetë një kosto goxha e lartë prej $17 bilion humbje për Samsungun gjithsesi.
Dhe me sa duket Samsung ka dalë gjithandej në lajmërinë dhe po thotë që të gjithë ju që keni një Samsung Note 7 në dorë, ju lutem fikeni, vetëm fikeni, mos e mbani absolutisht më fare ndezur dhe ktheheni përsëri mbrapsht aty ku e keni bler, dhe sigurisht pastaj që do të merrni një replacement, do merrni një celular tjetër sepse nuk mund të marrësh një celular, po themi prapë të njëjtin celular Note 7. Pasi edhe njerëzit që tam është bllokuar e gjithë shitja dhe gjitha kjo edhe një herë për skandaleve të shumta, pasi nuk është se shpërthyen vetëm prodhimet e para, edhe prodhimet e dyta, pra ata që ishin rikthyer, shpërthyen. Jetë njerëzish që më rrezik. Madje edhe në aeroplane ka pasur shembuj dhe madje edhe një video qarkullon nëpër internet të një makine e cila mori zjarr vetëm për shpërthimit të një të një Note 7. Sigurisht edhe memet pastaj në internet nuk do të kishin fund. Është viti 2016 dhe pa diskutim që kryefjala, ose paktën po themi dy nga gjërat më kryesore të këtij viti, pra kanë qenë gjithmonë pra VR dhe Artificial Intelligence, pra po themi këto syze të cilat të mundsojnë këtë realitetin virtual, e nga ana tjetër pasaj edhe inteligjenca artificiale, e cila u integrua në çfarë lloj asistenti vokal, duke filluar që nga Siri, duke vazhduar pastaj me Google, me Amazon, me të gjithë asistentët e tjerë vokal, por Artificial Intelligence, pra inteligjenca artificiale është diçka tjetër, e cila pra nuk është përfshihet komplet në të gjithë asistentin vokal. Është një lloj mënyre, një lloj sistemi i cili e bën pra programin ose robotin ose çfarëdo lloj aparature të cilën ti ke në disponim të mendojë në mënyrë artificiale vetë, çka e bën pra edhe një herë inteligjente. Dhe një lloj koncepti i tillë është zbatuar në mënyrën e saj më të mirë nga një vajzë kretë amatore, pra një inxhiniere e pavarur, e cila gjatë një momenti tragjik kur humbi pra mikun e saj, vendosi që ta rikrijonte edhe një herë mikun e saj në formën digjitale, edhe një herë nëpërmjet inteligjencës artificiale. Çfarë ndodhi? Pra me sa duket, ajo dhe grupi i saj morën të gjitha mesazhet që kishin shkëmbyer bashkë, pra, të gjitha mesazhet, të gjitha bisedat, qofshin këto edhe filmike, edhe me audio, edhe për të kuptuar më shumë pra mënyrën se si personi fliste, se si i përgjigje pra mesazheve të veta të shoqes, dhe të gjitha këto mesazhe, duke vëtur sigurisht në larg ato pjesët që ishin më intime, të gjitha këto janë futur në një lloj algoritmi i cili pra e bën pasaj rikrijimin digital të shokut të saj dhe është për të çuditur, por realisht ndodh. Shoqja me sa duket mund të fliste, kjo vajza pra e cila ishte inxhiniere, mund të fliste krejt natyrshëm sikur të ishte duke folur me shokun e saj. Pra edhe një herë, organizimi dhe implementimi i kësaj praktike, pra inteligjencës artificiale në mënyrën e saj më të mirë të mundshme. Nëse dikush me kaq pak buxhet ja doli të bëjë diçka të tillë, mendoni pak nesër se ku mund të shkojë kjo lloj teknologjie në produkte të tjera. Okej, u bë pak në fakt që është zhvilluar edhe pra po themi konventa ose festivali ose nuk e di çfarë lloj gjëje ta quani show i makinave në Paris, pra për 2016-ën ku të gjitha emrat e mëdha, sidomos ata europian, por sigurisht edhe emrat e mëdhenj nga gjithë bota, prezantuan konceptet e tyre. Sigurisht nuk ishin pjesëmarrëse të gjitha markat, por disa i kemi marrë në vëzhgim dhe kemi bërë pra një listë prej 3 makinash të cilat me sa duket tërhoqën vëmendjen dhe kthyen kokën për të gjithë, për po themi këtu edhe për vetëm konceptin e dizajnit dhe sigurisht pasaj edhe për specifikat e tjera, të kategorizuara në po themi në rubrikat të ndryshme. Atëherë ajo çka tërhoqi vëmendjen në fillim fare sigurisht do të ishte edhe një makinë vendase siç është Renault. Dhe Renault me sa duket ka paraqitur te kjo konvent, ka paraqitur Renault Trezor, që është pra ky koncepti fantastik, një makine, super makine për më saktë, një super makine elektrike, e cila tashmë po revolucionarizon komplet mënyrën e bërjes së makinave. Një makine e cila supozohet që nuk do të ketë fare dyer, në rast se do dalësh nga kjo makinë duhet hapësh pjesën e sipërme, pra gjithë makina përbëhet nga 2 pjesë kryesore të lëvizshme. Edhe bagazhi, edhe dyert, edhe kofano dhe të gjitha hapen me pjesën e sipërme. Pra nëse do dalësh edhe një herë nga makina, mjafton që të hapësh pjesën e sipërme të makinës. Koncept goxha interesant, por megjithatë mos u entuziazmoni shumë sepse është vetëm një koncept, nuk do të prodhohet për shitje të mëtejshme. Makina e dytë e cila tërhoqi goxha vëmendje ishte Honda Civic, që është një klasike për të gjithë fansat e Fast and Furious, sigurisht që kjo makinë e dini shumë mirë se çfarë do thotë. Honda Civic Type R, që është pra përpunimi më i fundit, versioni i 2017-s, me përmirësimet e saj më të fuqishme, me sa duket vazhdon të jetë në konkurrencë fuqishme me Volkswagenin gjithsesi. Dhe kjo makinë me sa duket është e vetmja nga pak po themi nga makinat që u prezantuan te kjo konvent, e cila do të ketë dhe një datë zyrtare, e cila është pikërisht në fillim të muajit të janarit të 2017-s dhe do të kushtoj diku tek $38,000. Goxha.
Dhe në fund fare pastaj flasim për Maybachun, rikthimin e Maybachut. Pra, e dini shumë mirë të gjithë që Maybachu është në pronësi të Mercedes-Benzit, por me sa duket ka pasur disa konflikte midis dy kompanive, sepse me sa duket Maybach vetë që qëndronte pra si një kompani e pavarur, jo shumë e varur nga Mercedes-Benz, siç është dhe Smarti. Me sa duket Mercedes-Benz ka vendosur që edhe pse nuk e arriti që ta justifikonte praninë e saj, Maybach ta kishte këtë si një nën kategori të saj, duke integruar te kategoria e makinave S. Dhe ka prezantuar këtë koncept të cilin e kemi parë gjithandej, Maybach 6, pikërisht për këtë konceptin i cili supozohet që dalin në vitin 2017, pra është zyrtare ky koncept fantastik, i cili duket sikur ka ardhur komplet nga hapësira, një model prej 6 metrash, i cili pra edhe një herë duket sikur ka ardhur një model luksoz nga hapësira, do të jetë zyrtarisht zyrtar, do të jetë, domethënë siç deklaronte vetë Mercedesi, do të jetë zyrtar në vitin 2017. Këto janë përzgjedhjet tona, të paktën 3 nga përzgjedhjet tona më të mira për sa i përket pra auto show të 2016 në Paris. Ditën e njëjtë, pra ditën e sotme me sa duket do të ketë një eveniment shumë të rëndësishëm për botën e teknologjisë, pasi dy nga gigantat më të mëdhenj, të cilët nuk është se kanë pasur goxha mirë marrëdhënie me njëri tjetrin, Samsung dhe Apple do të përballen sërish në sallën e gjyqit. Çfarë ka ndodhur? Disa kohë më përpara, Apple me sa duket e paska hedhur në gjyq Samsung për kopimin e patentës së dizajnit të saj. Po themi këto cepat e rrumbullakët dhe një pjesë të mirë të dizajnit dhe funksioneve gjithmonë nga ana e dizajnit të celularit, dhe kjo me sa duket ka arritur që të bëjë që Apple të marrit i zhvac, po themi në një farë mënyre, një $548 milion Samsungut vetëm për kopjen e dizajnit. Dhe ajo çka tashmë Samsung po pretendon është fakti që duhet i kthehen përsëri lekët mbrapsht. Po pretendon që të paktën të marrë një $399 milion. Dhe cili është problemi? Domethënë, kjo loja e patentave të dizajnit ka filluar që në vitet 1800 kur disa tregtar amator kopionin dizajnet e tapeteve të famshme. Dhe sigurisht në këtë mënyrë duke bërë pra këtë gjyqin, sigurisht ju jep drejta personave të cilët synonin që ishte vjedhur dizajni, por gjithsesi kjo ishte vetëm prej anës së dizajnit, ndërkohë që ajo çka diskutohet, pra ajo që pretendojnë palët Apple dhe Samsung është kjo, që një lloj produkti, dhe kjo është në dilemën e juris, po themi të gjyqit, një lloj produkti varet më shumë nga ana e dizajnit, pra çfarë shket ky produkt, çfarë bën dëshitet të produkt, ana e dizajnit apo ana funksionale e tij. Apple sigurisht që synon tek ana e dizajnit dhe thotë që ky është dëmi që Samsung na ka kryer ne. Pra na ka vjedhur dizajni duke na vjedhur në këtë mënyrë edhe fitimin dhe prandaj pretendon këto lek. Ndërkohë që Samsung thotë të tjetrën, që është funksioni ai që e shet produktin. Kështu që edhe nëse ne mund të kemi vjedhur në një farë produkti, nuk është se o kemi vjedhur ne shitjet. Se çfarë do ndodhi, këtë gjë faktikisht nuk do marrin vesh shumë shpejt, sepse pavarësisht se gjyqi do të ndodh pra ditën e njëjtë, pra ditën e sotme, përgjigja do të merret diku nga maji i 2017-s. Dhe sigurisht që duhet kisha edhe për këtë javë alternativën e teknologjisë së lirë. Dhe kam zgjedhur që kësaj radhe t'ju propozoj pikërisht këta printerat 3D. Dhe nuk po them që të blini një printer të madh 3D, por po them për keni parasysh ta lapseve vegjël të cilët me sa duket mund të vizatojnë në 3D, të cilët quhen thjesht fare Doodle. Dhe kam një emër për ju, i cili quhet Glyby, dhe unë ju sugjeroj që ta kërkoni gjithandej nëpër internet, sepse gjithsesi e keni në çdo platformë të blerjeve online, dhe ky lloj produkti, pra me sa duket, është një stilolaps ose laps gjithsesi, i cili ka këtë bojën plastike, e cila futet sigurisht në sipër dhe në kontakt me nxehtësinë. Pastaj bën këtë prodhimin e këtyre skulpturave, mund të quajmë skulpturave 3D, e cila ka sigurisht pra rregullimin e temperaturës, që mund të zgjedhësh vetë se sa temperaturë, se me sa shpejtësi shkrirje do që ta bësh këtë lloj pikture. Dhe më tepër, unë ua sugjeroj pasi do të jetë një nga mënyrat më të mira për të kaluar kohën në shtëpi, por edhe një nga mënyrat më të mira për zbavitur dhe fëmijën tuaj, po nëse keni një të tillë në shtëpi. Ky lloj produkti me sa duket vjen me 18 muaj garanci, ka rezervën plastike pra bojën e cila është pra dhe vjen e gjitha me paketimin dhe nuk mund kushtohet më shumë se $25 apo $30. Kështu që unë besoj se ja blen. Okej, njerëz të dashur, minutave të Geek Roomit u erdhi fundi. Jonka duhet të largohet dhe gjithmonë përpara se të largohet, tu t'ju bëj dhe rezumen. Sot folëm për Facebookun, por mbi të gjitha folëm dhe për All Web. Pra dhe njerëz që është kjo konferenca e fuqishme e marketingut digital këtu në Shqipëri. Kishim shumë të ftuar këtu dhe kujdes, ne do të jemi tek All Web. Do të jetë pikërisht Jonka aty me mikrofon në dorë duke folur gjithsesi, duke bërë pra review se çfarë po ndodh në për të gjithë All Webin edhe një herë. Kështu që mos mungoni të gjithë në 20 tetor tek Tirana Business Park tek All Web. Dhe përpara se të largohemi edhe një herë, duhet t'ju kujtoj
për rrjetet tona sociale. Ju na gjeni gjithmonë në emrin Tv Albania, në Facebook, në Instagram, në Twitter dhe në YouTube dhe çfarë do rrjetit mundshëm social, dhe pastaj sigurisht që kemi edhe website-in tonë zyrtar, i cili është intv.al, ku mund na gjeni edhe tek rubrika Geek Room, pra tek intv/Geek Room do gjeni gjithë materialet e Geek Roomit. Dhe në fund fare pastaj ne përshëndesim dhe miqtë tanë të Vodafonit, ata që na bëjnë të mundur Geek Roomin. Vodafone.al është website-i tyre, futuni te website-i tyre edhe një herë, informohuni për paketat fantastike që Vodafone ofron. Ne e mbyllim dhe mbaruam. Unë jam Jonka dhe ky është Geek Roomi. Pasim. Më shpejt se më i shpejti me 4G+. Vodafone, power to you.